Kërkesa e parë kishte të bënte me publicitetin e kësaj seance të këshillit, bazuar kjo në rregulloren e parlamentit, bazuar gjithashtu dhe në një standard të vendosur gjatë gjithë këtyre viteve në parlament, ku seancat dëgjimore me deputetët, të cilët i është kërkuar të hiqet apo kufizohet imuniteti, kanë qenë gjithmonë publike. Standardi i transparencës sa asaj që ndodh në kuvendin e Shqipërisë ndaj qytetarëve është një standard krucial për funksionimin e parlamentit. Çështja e dytë, procedurale, kishte të bënte me kërkesën e bërë edhe në seancën e kaluar nga zoti Ristani për vendosjen në rendite edhe të një deputeti tjetër për kufizimin e mandatit të deputetit tjetër, të deputetit Kokdhima, pasi është po ky këshill i cili vendos edhe lidhur me këtë kërkesë, në mënyrë që të mos kemi dy standarde lidhur me çështjen e transparencës. U arrit në konkluzionin se seanca e radhës do të jetë ditën e mërkurë, do të jetë në pranim të medias, pra deputetët të cilët i kërkohet nga prokuroria të arrestohen, kanë të drejtën e tyre për të dëgjuar në mënyrë publike në këshillin e rregullores,